Me rastin e marjes e fyllës të shefit shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë, nga dhe të arrestuar. Komandanti trupe e zderit, kapiten dhe laj. I Republikës së Shqipërisë. Dekret për emrim detyr. Në mbështetjet nenit 93 dhe pikës 3, të nenit 169 të kushtetutës, të shkronjës B të pikës 3 të nenit 9, të ligjit numër 64 fraksion 2014, për pushtetet dhe autoritetet e drejtimit komandimit forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë të ndryshuar, me propozim me numër protokolli 3830 fraksion 1, datë 29/7/2020 të Kryeministrit dekretoi General Major Bajram Rushit Begaj, me detyrë komandant i Komandës Doktrinës dhe Stërvitjes, emrohet shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Ky dekret hyn në fuqi me njëherë Presidenti i Republikës Ilir Meta. Sorry, no.
General Brigade Bardyl Kolçaku. E nderuar zonja ministre, të dashur general, komandant, ushtarak dhe civil pjesëmarrës të forcave të armatosura. Zonja dhe zotërinj, 38 vjet më parë, pak metra më larg, filloi karriera ime ushtarake në shërbim të Adeut. Angazhimi, kontributi, sakrifica dhe regjenerimi në jetën ushtarake si kudo është një proces i vazhdueshëm që nuk përfundon asnjëherë. Një brez e kalon pishtarin tek brezi tjetër. Kështu dhe sot shefi i shtabit përgjithshëm i dorëzon detyrën dhe besimin pasardhësit, i cili duke mbështetur në arritjet dhe eksperiencat e paraardhësit të tij, do të synoj dhe jam i sigurt se do të zhvilloj, modernizoj dhe konsolidoj më tej atë. Dëshiroj të filloj me një falënderim për të gjithë autoritetet që për një kohë 3 vjeçare më besuan kryen e detyrës më të lartë ushtarake, atë të shefit shtabit përgjithshëm të forcave armatosura të vendit. Nga ana tjetër, nuk mund të mos pohoj se unë, i mbështetur dhe i ndihmuar nga bashkëpunëtorët e mi më të afërt ushtarak dhe civil, nga stafi i shtabit përgjithshëm dhe Ministrisë së Mbrojtjes, nga komandantët e komandave të forcave dhe atyre mbështetëse, struktura autonome, por dhe nga miqtë e aleancës dhe vende partnere, i kam kushtuar të gjitha aftësitë dhe mundësitë mia për kryerjen me nder, integritet, dinjitet dhe profesionalizëm kësaj detyre fisnike. Gjatë këtyre viteve, forcat armatosura kanë përjetuar ngjarje dhe zhvillime të rëndësishme, të cilat kanë rritur dhe forcuar më tej opinionin pozitiv për dinjitetin, profesionalizmin, për kushtimin, aftësinë dhe angazhimin e tyre në shërbim të vendit dhe të aleancës Atlantikut Veriut. Në tërsinë e zhvillimeve të mëdha dhe të arritjeve gjatë kësaj periudhe, do të dëshiroja të theksoja përpjekjet dhe angazhimin për motivimin e personelit, nëpërmjet përmirësimeve në pagë, në pensione, në trajtim me ushqim, me uniform, reformën arsimore e tjera, modernizimin dhe rritjen e efektivitetit të kryerjes së detyrave brenda dhe jashtë vendit, dhe deri tek rritja e efektivitetit të diplomacisë ushtarake. Koha dhe rasti e solli të jem në krye të forcave armatosura në situata dhe momente të vështira për vendin, duke filluar nga përmbytjet, nga të zjarret, tërmetet e fundit dramatike dhe deri tek pandemia që po vazhdojmë ta vuajmë, por dhe shumë angazhime të tjera në kuadër të emergjencave civile për komunitetin, njerëzit me uniformë të forcave armatosura kanë treguar një gatishmëri, sakrificë, aftësi, përkushtim dhe përgjegjësi më shumë dhe përtej mundësive reale në disa raste. Si ushtaraku në krye të piramidës dhe shumë herë duke ndjekur edhe personalisht në skenat e operacionit dhe aksionit, jam ndjerë më shumë se krenar. Ju keni qenë forca për përkushtim maksimal në detyrën time. Ndjej detyrimin e thellë, ju shpreh mirënjohjen time më të sinqertë. Kryerja e detyrës së shefit shtabit përgjithshëm nuk mund të kuptohet pa përmbushjen e përgjegjësive së plotësimit dinjitos të detyrimeve ushtarake kombëtare të aleancës. Për të gjithë ushtarakët tanë që kanë shërbyer dhe shërbejnë aktualisht në misione, operacione dhe detyra të tjera në NATO dhe në formatet të tjera kombëtare ndërkombëtare, ju përcjell falënderimin më të ngrohtë, urimet më të mira për sukses dhe siguri në kryen detyrat tuaja fisnike të vështira dhe shumë të rëndësishme. Ju ngelin diplomatët më të mirë të vendit. Sakrifica dhe kontributi juaj janë pjesa e madhe e vlerësime të punës time, mirënjohje të veçantë për të gjithë ju. Sigurisht që kryerja e detyrës së shefit shtabit përgjithshëm ka vështirësi dhe sfida. Çdo detyrë, përgjegjësinë ka individuale, por realizimi me sukses i saj krahas përkushtimit individual është rezultati i pashmangshëm i bashkëpunimit, mirëkuptimit, ndihmës dhe mbështetjes së një ekipi të madh civilësh dhe ushtarakësh që punojnë për të njëjtin qëllim. Aktiviteti intensiv në të detyrë do të ngelet një shkollë me refleksione për mua. Duke thënë këtë, do doja që sot të kisha mundësinë të përshëndes nga afër, emër për emër, çdo ushtar, nën oficer, oficer dhe civil që shërben në forcat armatosura, kudo që ata ndodhen në këto momente, në frontet e angazhimeve brenda dhe jashtë vendit, në fushat e stërvitjes,
në ambientet e punës apo në auditorët e shkollave dhe t'i falenderoj për punën dhe për kushtimin e tyre, për kohën që kemi ndarë së bashku për të mirën dhe zhvillimin e forcat armatosura, por dhe për përballimin e situatave të vështira dhe të rënda. Falenderimi i sinqertë shkon për të gjitha autoritetet civile dhe detyruese të gjitha institucionet të vendit, që puna dhe detyra më kanë dhënë rastin e nderit të bashkëpunoj. Falenderim për stafin e Ministrisë së Mbrojtjes dhe të emergjencave civile. Respekt, mirënjohje dhe falenderim për gjithë personelin ushtarak dhe civil të shtabit përgjithshëm, të generalëve aktiv dhe atyre në rezervë, të komandantëve të gjitha niveleve. Një falenderim të ngrohtë gjithashtu për homologët e mi të vendeve të NATO-s, të akredituar në vendin tonë, për të gjithë përfaqësuesit e tjerë ushtarak dhe civil të këtyre vendeve, me të cilët kanë pasur privilegjin dhe mundësinë të bashkëpunojnë në të mirën e forcat armatosura dhe sigurisë së vendit. Së fundi, respekti më të thellë për gjithë stafin e kabinetit që më ka lehtësuar dhe mbështetur aq shumë në punën dhe detyrën time. Por sigurisht që falënderimi më i veçantë i takon familjes time për sakrificat, mbështetjen e pakursyer dhe mirëkuptimin e gjithëhershëm. Duke përfunduar, i uroj me zemër realizime dhe suksese pasardhësit tim. Zoti i bekoft forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ju falenderoj. Merr fjalën shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, General Major Bajram Begaj. Të nderuar zonja ministre e mbrojtjes, të nderuar atashet ushtarak të akredituar, të nderuar ushtarak, personel civil që shërbenin në Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcat Armatosura të Republikës së Shqipërisë, të nderuar pjesëmarrës, i nderuar General Kolçaku. Me lejoni të filloj duke ju falenderuar për mundësinë që më dhatë të vazhdoj të shërbej në Forcat Armatosura dhe të vijoj kontributin tim në shërbim të adeut në detyrën e lartë kushtetuese të shefit shtabit përgjithshëm të Forcat Armatosura. Unë jam mirënjohës për besimin komandantit përgjithshëm, presidentit të Republikës Zotit Ilir Meta, kryeministit të Republikës Shqipërisë Zotit Edi Rama dhe ministres mbrojtjes zonjës Olta Gjaçka. Gjithashtu, falenderoj ushtarakët dhe personelin civil të forcat armatosura dhe të Ministrisë Mbrojtjes, që me punën, përpjekjet dhe sakrificat e tyre kanë fituar mirënjohjen e shoqërisë dhe i kanë dhënë institucionit të forcave të armatosur një emër të respektuar. Ndihem i nderuar për marrjen e detyrës së lartë të shefit shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura. Për ne, ushtarakët, për parimin në karrierë ecën paralel me rritjen e barrës së përgjegjësive dhe detyrave. Duke qenë krenar për detyrën e re, i sigurt për mbështetjen e palëkundur të Ministrit të Mbrojtjes, Kryeministrit dhe të Presidentit, jam i gatshëm që së bashku të përveshim mangët dhe të punojmë së bashku për të çuar edhe më përpara modernizimin e forcave të armatosura. Jam i gatshëm për të frymzuar, motivuar e trajtuar denjësisht efektivat e forcave tona të armatosura. Edhe pse kapacitetet e forcave të armatosura janë të certifikuara në kudrën e provës, së bashku do të punojmë për t'i pajisur, stërvitur, trajnuar dhe arsimuar në standarde akoma më të larta. Akademia jonë e forcave të armatosura është një histori suksesi që tregon se pavarësisht vështirësive dhe problematikave që mund të hasen, nëse ka vullnet, disiplinë, dëshirë dhe profesionalizëm, rezultatet arrijen dhe bëhen të mundura. Transformimi i Akademisë Ushtarake dhe akreditimi i saj institucional si i vetmi institucion i arsimit lart publik për mbrojtjen dhe sigurinë kombëtare do të sjellë ndryshim rrënjësor në rrjedhën e arsimimit profesional ushtarak dhe natyrshëm përgatitjen cilësore të efektivave tona ushtarake. Misioni i forcave të armatosura është ruajtja e paqes dhe sigurisë që tashmë e realizojmë si antar të NATO-s, ku vendi ynë dhe forcat armatosura po dëshmojmë se dinë të jenë solidar me aleancën, të mbajnë barën e detyrimeve që u takon, por edhe të kontribuojnë në sigurinë kolektive apo në zgjidhjen e krizave në funksion të paqes rajonale e globale. Forcat tona të armatosura e kanë përmbushur me sukses misionin dhe si pjesë e aleancës kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë në operacionin e NATO-s e BE-s krahas përballimit të situatave emergjente në ndihmë të popullsisë civile. Sakrificat e çdo ushtaraku janë parë në kohë krize e paqe, në teatrin e operacionit, në përmbytje zjarre,
apo tërmete. I kemi parë përpjeket dhe sakrificat në Kosovë, në llogoret e vështira të Afganistanit, në dallgët e Egjeut, apo sfidat shumë dimensionale të Malit. Por, po i shohim edhe tani në angazhimin e këtyre forcave në kohë të vështira pandemie. Deri tani, personeli i forcave të armatosura na ka bërë krenar me punën dhe sakrificat e tyre, duke dëshmuar profesionalizëm, dinjitet e duke qenë të barabartë me kolegët më të mirë nga vendet aliate. Ne do të vazhdojmë rrugëtimin ton bazuar tek këto histori suksesi të forcave tona të armatosura, si dhe praktikat e provuara dhe të certifikuara të NATO-s, mbështetjen padyshim tek partnerët tanë strategjik, të cilët na lehtësojnë dhe mundsojnë udhëtimin ton drejt suksesit. Në të ardhmen, forcat e armatosura do të vijojnë të ecin përkrah me forcat aleate, sidomos me ato të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe shfrytëzoj këtë rast për t'i falendëruar dhe siguruar se tek forcat e armatosura do të gjejnë partnerin e denj dhe të dedikuar. Të nderuar pjesëmarrës, vendi ynë, ashtu sikur se gjithë aleatët dhe bota, po përballet me një situatë vështirë pandemie, ku në luftë me virusin, përshtatja dhe kujdesi për veten është kritik. Nevoja për ndryshim, edhe pse prezent, nuk ka qenë asnjëherë kaq e domosdoshme sa në këtë situatë. Duhet eksplorimi mundësive, perspektivave dhe mënyrave të tjera alternative për jetën, sjelljen e punën tonë. Nevoja për përshtatje është sfida e radhës. Duhet përgatitemi për atë që është e paparashikueshme. Forcat tona të armatosura synojnë rritjen e niveleve cilësore nëpërmjet shndërrimit tyre në një forcë profesioniste të mirë stërvitur, të pajisur me sisteme të teknikës dhe të armatimit bashkëkohor, me mjete moderne ndërvepruese dhe e aftë për të realizuar operacione të një spektri të gjerë në kushtet e ndryshimeve komplekse në mjedisin e sigurisë. Në këtë kontekst, shpejtësia e zhvillimit dhe transformimit të forcave të armatosura do të vazhdojë me një trajtore pozitive në përmbushje të programit të qeverisë, angazhimeve dhe detyrimeve në kuadër të NATO-s. Prioritet do të jetë vijimi i transformimit jo vetëm strukturor, rishikimi i ligjit për rendin e gradave dhe karrierën, ligjit disiplinës, tabela organizimit pajisjeve me objektiv madhor gatishmërinë, operacionalitetin, planifikimin, mbështetjen, motivimin, disiplinën, transparencën dhe llogarilënien për të rritur edhe më tej integritetin e ushtarakëve në forcat armatosura. E nderuar zonja ministre, të nderuar pjesëmarrës. Gjithjetën punën time ja kam kushtuar një erazi dy profesioneve të domosdoshme për ekzistencën e shoqërisë, atij të mjekut dhe ushtarakut. Por sot duket se koha kërkon përgjegjësi ndryshe, përgjegjësi akoma më të madhe. Më lejoni të përfundoj duke falendëruar familjen time për mbështetjen pa kushte që më ka dhënë gjatë gjithë karrierës time ushtarake, duke më ndarë me mua të njëjtat sakrifica në shërbim të adeut, ashtu si dhe të gjitha familjet e tjera të ushtarakëve të forcave të armatosura. Duke ju falendëruar edhe njëherë për besimin, dëshiroj t'ju siguroj ju zonja ministre e mbrojtjes, kryeministrin dhe presidentin e Republikës, si dhe partnerët dhe aleatët tanë në NATO, se shtabi i përgjithshëm dhe forcat armatosura me përkushtim, profesionalizëm dhe dedikim do të përmbushin të gjitha përgjegjësitë dhe detyrën e tyre në kryerjen e misionit të tyre kushtetues të mbrojtjen e vendit. Faleminderit. Fjala për ministrin e mbrojtjes zonja Olta Gjaçka. I nderuar general Bega, i nderuar general Kolçaku, të nderuar miqë dhe të ftuar, më lejoni ta nis fjalën time me një falënderim dhe shprehje shumë sinqert mirënjohjeje për general Kolçakun, për punën e mirë që ka bërë, për leadershipin që ka treguar gjatë qëndrimit tij në krye të shtabit të përgjithshëm. Nuk ka qenë një mandat i lehtë. S'ka qenë i lehtë sepse nuk është kurrë lehtë të drejtosh një organizatë kaq të madhe dhe kaq të rëndësishme në një kohë tranzicioni dhe reformash. Nuk ka qenë lehtë sepse siç jemi të gjithë dëshmitar, viti fundit ka qenë një vit i mbushur plot me sfida të jashtëzakonshme, duke filluar nga përballimi i situatës tërmeteve gjatë vjeshtës, që shkoi edhe deri tek përballimi i pandemisë, një luftë që ende vazhdon dhe me sa duket është larg përfundimit. Unë mund të flas shumë për punën e mirë që ka bërë general Kolçaku. Fakti është që sot forcat e armatosura janë një forcë shumë moderne, shumë më efikase, shumë më profesionale se sa ishte përpara ardhjes tij në këtë detyrë,
por në fakt nuk ka kompliment më të mirë që mund t'i bëjmë generalit që sot lëshon detyrën si shefi shtabit, se sa fakti që në mënyrë të përsëritur, qytetarët shqiptar identifikojnë forcat armatosura si institucionin më të besuar dhe më të respektuar të shtetit shqiptar. Ky vlerësim ka ardhur si rezultati punës së qindra e mira, burrave dhe grave, pa dyshim, por aq e sigurt është që për të arritur një vlerësim kaq të lartë ka dhënë kontributin e tij të dhyer edhe general Kolçaku. Nuk dua që fjala ime të ngloj si një fjalë ndarje apo fjalë lamtumire, sepse nuk është e tillë. General Kolçaku do të vazhdojë të jetë pjesë e forcave të armatosura, pjesë e ekipit dhe sigurisht që ka ende shumë kontribut për të dhënë. Faleminderit general për shërbimin tuaj. Unë sot kam nderin të prezantoj si shefin e ri të shtabit një ushtarak që në fakt nuk ka nevojë për prezantime, ju gjithë e njihni atë dhe ja njihni punën. General Major Bajram Bega është padyshim një nga ushtarakët më të përgatitur dhe më me integritet që ka sot forca jonë armatosur. Dhe jam krenar në fakt që forcat armatosura janë sot një organizat me kaq shumë drejtues të kualifikuar dhe të talentuar, që stafetën e kësaj organizate mund ta kalojmë nga një drejtues tek tjetri me besimin e plot që puna e mirë që është bërë jo vetëm që do të vazhdojë, por do të përshpejtohet. Unë pres, të gjithë ne presim që drejtuesi i ri i shtabit të çojë përpara procesin e modernizimit dhe profesionalizmit që tashmë ka fituar një momentum vërtet pozitiv. Forcat armatosura janë sot një forcë që kontribuojnë me kontingentin e saj krah për krah aleatëve në misione të vështira dhe të rrezikshme, ku efektivët tanë kanë marrë vlerësimet më të larta. Forcat armatosura janë sot një forcë që po përthith merit me mbres lënse, jo vetëm pajisje e sisteme armatimi shumë herë më të avancuara, se sa ato që kemi pasur në dispozicion deri pak vite më parë, por që po investon si kur më parë të burimet e saj njërzore, duke ofruar trajnime e kualifikime për ushtarët dhe për oficerët. E së fundmi, për mes akademis edhe arsimimit për kuadrot tanë. Sigurisht këtu, General Bega ka një kontribut shumë të posaçëm si komandant i komandës të doktrinës dhe stërvitjes. Janë pikrisht këto investime që do të na mundësojnë të kemi një forcë të aftë për të përballur me sfidat e kohës, e cila sot ka filluar të hedh hapat e para drejt ringritjes, edhe ringritjes forcës aerore, edhe konsolidimit disa kapaciteteve që nuk i kemi pasur kurrë më parë, siç është ai sigurisë kibernetike. Por janë këto investime tek njerëzit tan, po ashtu, që na mundsojnë të ndërtojmë dhe të konsolidojmë në forcat tona të armatosura një kulturë meritokracie. Por jo vetëm kaq. Sot misioni i forcave të armatosura është edhe shumë më sfidues dhe më i gjerë sesa ai që ka qenë misioni tradicional i një ushtrie, si një organizatë armatosur që mbron sigurinë dhe integritetin territorial të vendit. Sot, rreziku më i madh që i ka noset qytetarëve, shëndetit, jetës dhe mirëqenies së tyre, nuk është ai një sulm i armatosur, por ka nosja nga fatkeqësitë natyrore që janë shtuar shumë vitet e fundit, edhe si pasojë e ndryshimit të klimës, por edhe si pasojë e neglizhencës apo dëmtimit që është bërë natyrës, infrastrukturës mbrojtëse gjatë dekadave të fundit tranzicionit. E sigurisht nuk mund mos përmend edhe rrezikun nga ngjarjet jashtëzakonshme si pandemia e COVID-19. E cila është sfida kryesore e sigurisë me cilën përballemi sot. Të gjitha janë shumë jo konvencionale. General Major Bega zotron kualifikime krejt posaçme që e bëjnë atë një kandidat të shkëlqyer për kohët që po kalojmë. Ai është jo vetëm një ushtarak karriere, me një karrierë jashtëzakonisht pasur, ku ka spikatur për përgatitjen, talentin dhe idetë e tij, por ai është edhe një mjek, një nga mjekët më të njohur në fakt në vendin tonë. Pra i është një ushtarak i trajnuar e kualifikuar për të kuptuar jo vetëm sfidat tradicionale të sigurisë, por edhe sfidat e jashtëzakonshme që na vijnë nga armiqtë të padukshëm, por ndoshta akoma edhe më të rrezikshëm në kohë si këto që po jetojmë. I nderuar General Major Bega, ne kemi pasur rast të diskutojmë gjëre gjatë për secilën nga këto sfida. Jam shumë optimiste që në drejtimin tuaj forcat armatosura do të shënojnë progres në të gjitha këto drejtime. Dhe që gjatë mandatit tuaj si shefi shtabit, shqiptarët do të kenë akoma më shumë arsye për ta parë forcën e armatosur si institucionin më të besuar dhe më të respektuar. Ju uroj shumë suksese në detyrën tuaj.